Lënda me zgjidhje është provimi i fundit për maturantët. Rreth 28.000 maturant në të gjithë vendin ju nënshtruan testit të provimit me zgjidhje. Burime nga drejtoria rajonale e sistemit para universitar në Durrës bëjnë me dije se 2398 maturantë në të gjitha shkollat publike dhe jo publike që përfshin kjo drejtori, ju nënshtruan këtij provimi. Procesi provimit nisi në orën 10 të mëngjesit në 9 qendra provimi. Gjithçka ka ecur normalisht, siç përcillet nga pamjet e siguruara nga operatori i Adrianet. Ishin 144 qendra të provimit të ngritura në të gjithë vendin për t'ju nënshtruar kontrolleve para nisjes së këtij provimi. Deri më tani, kujtojmë se janë zhvilluar 3 provime të maturës shtetërore 2024, siç është gjua e huaj, gjua shqipe dhe letërsia dhe provimi i matematikës. Rezultatet e provimit të maturës shtetërore për provimin e gjuhës huaj tashmë janë bërë publike, ku këtë test e kryen në total 26.616 maturantë. Me mbylljen e këtij cikli, dyert e universiteteve të vendit tashmë do të jenë të hapura për maturantët.